do qënë dhe satelit në orbit. Qeshni, qeshni. Kur të shikoni satelitet Shqipria në orbit, dhe jo në mandatin tjetër, në vitin tjetër, satelit, Albania 1, Albania 2. Kjo deklarati Kryeministrit Edi Rama, bërë në parlament për herë të parë në 14 tetor 2021, u pa me mjaft skepticizëm dhe shkaktoi jo pak polemika. Pavarësisht diskutimeve, konfirmimi dytë nga kreu i qeverisë erdhi në muajin tetor po të vitit 2021, ku përmes një statusi në Facebook, Rama publikoi detajet të bisedës me ekspertin e kompanisë SpaceX për mënyrën se si do të bëhej lëshimi satelitëve. Megjithëse lëshimi i tyre ishte njoftuar se do të bëhej në muajin mars, kjo ka mundur të ndodhë vetëm këtë të martë në 3 janar 2023, kur shefi mazhorancës publikoi pamjet e lëshimit në orbit të dy satelitëve. Rama ka theksuar se satelitët dhe dronët inteligjent do të ndihmojnë për të pasur një kontroll të plotë mbi të gjithë territorin e vendit. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, në bazë të kontratës, dy satelitët do të përdoren për një periudhë 3-vjeçare për monitorimin e territorit të Republikës së Shqipërisë, zhvillimin e kapaciteteve teknike dhe profesionale për përdorimin e shërbimit satelitor, për punimin e informacionit gjeoapsinor, si dhe ofrimin e produkteve të imazhërisë dhe komponenteve të tjerë të saj. Po cilat janë kostot që ky shërbim ka për buxhetin e shtetit dhe për çfarë nevojiten ata? Të dy satelitët do t'i kushtojnë shtetit 6 milion dollar për një kozgjatje prej 3 vitesh. Marrveshja për ngritjen e satelitëve mes Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile dhe operatorit Satellogic USA INC u nënshkrua në 29 shtator. Disa nga përfitimet për çdo sektor nga shërbimi satelitor janë informacionet mbi rëshqitjet e tokës, lëvizjen e strukturave të rëndësisë së veçantë si diga, ura, nivelin e ujit në liqene, bazene, lumenj, numrin e godinave të shembura, sipërfaqen e zonave të përmbytura, sipërfaqen e zonave të djegura, densitetin e popullsisë, rrugët e bllokuara, sipërfaqet e mbuluara nga dobora, trashësia e borës e të tjerë. Po ashtu, përmes satelitëve do mund të përfitohen informacione mbi peshkimin, kontrollin dhe cilësinë e ujrave. Satelitët artificial janë pajisje të cilat shërbejnë për transferim të dhënave anëmbanë rruzullit toksor dhe janë të vendosura mbi orbit nga lartësia 2000 deri në 35 km nga sipërfaqja e tokës. Sot në orbit ndodhen rreth 4000 satelitë të dërguar nga njeriu. Pasi e mbarojnë misionin e tyre, ata fillojnë të zvoglojnë lartësinë duke u futur në atmosferën e tokës dhe duke u shpërbërë.